çfarë bëri? Ose kush e bëri Kurtin të thotë po? Të pranoj pas një rezistence. E bëri dashuria për pushtetin më shumë se për shtetin. Për pushtetin më shumë se sa për shtetin. Se për shtetin, po. Në ratë parë, me gjithë konsideratën për gjithë miqtë në panel, me cilët mund të thuaj se parimisht ndajt njëtin mendim, por duhet të thënë që ky nuk është një projekt i njëanshëm aq pro-shqiptar. Për një arsye të thjeshtë, sepse projekti për krijimin e një lloj asociacioni të serbëve, të 10 komunave serbe në Kosovë, është një lloj autonomie e pjesëshme e serbëve, e minoritetit serb në Kosovë, i cili është një lloj gozhde që për pasigurinë e stabilitetit në të ardhmen në Kosovë. Në çdo moment caktuar, një organizim i serbëve në një kuvend me delegatët e tyre, me kuvendin e tyre, me buxhetin e tyre, mund të përbëjë një lloj problemi për stabilitetin e Kosovës. Por të vim të çështja që të gjithë bijem dakord. Sot Albin Kurti u dorëzua, mori fund rezistenca e Albin Kurtit, jo si